Që unë për veti para se me hi këtu, i kom pas dyshimet e mia se u konë hera e parë me një format. Me se a din s'disha... Shka ke arsyeja se vendose me ardhë? Drejt, kallza. Pasha zoten, thjesht me, me depërtu ma letë, se unë kom, kom tentu që dy vjetë me era kështu me muzikë. Mu, mu më ka pëlqy një, një fjalim të ti, shka kam dëgju se ke thonë, kam liftu shumë për m'ju hek komplekset. Po, Ajo është një, një, një veprim shumë i madh. kom, Një jo, a din, zhvillim shumë i madh. është puna se sidomos këtu te na në Kosovën gjithmonë kom pas qejf mu vesh pak ma ndryshe, ma ekstra. Qysh atë ashtu qysh veshën s'priton me dalë në diskoteka si qës? Qështu qysh vesh në prime? Po. Për shembull, a kishni dalë për shembull në Kos në Kosovë, në Prishtinë. Po jom dalë. Qashtu? Po. Qysh u kanë reagimi? Ë, në vendet që kom shku e kam vlerësu nice. Ma më pëlqen shumë si vishet. Apo den, se Jo, kështu me ecë, tamam puna me ecë në qendër, kështu, no, qashtu jo. No, se do është veshje ma shumë për evente. Ah, bravo. Po në evente që kom shku kështu po, kom ra në sy, kom marrë komplimente. Thash se i morë rrobat Albës. Po dhe po njerëz nuk e kuptojnë se për një me është shumë problem me dej ti largosh. Ti shumë mirë e tha një sen ma herët. Neve na myt qa menojnë tjertë. Budallakia ma e madhja njerëzimit. Unë mua atë sen tash e kom s- zvlen te unë. Jo, po, diçka është fenomeni. Shka mendon ti për mu, krejt është në problemi jetë. Po dhe nuk definon mendimi jem Jo, po ty. që shka do më thonë, ti i tu mirë me mu, para mendoje, truni ju duhet me funksionu. Jeta jote duhet me funksionu. Edhe ti pasi ko më mirë me mu, do më thonë që çfarë skllavi trunit tan jetë. Yeah, fix. Bravo. It's all here. A, që zonë rrit ti qu met, jo lëndrimi kështu, lëndrimi ashtu, jo kamera, s'kamera në veç ka vuj. E mjeri ai se mendon për tjetër kanë. Pasha zoten. Po, po, a Sakt. dikush vun? Ai se mendon. Ti s'vun. No. A mendon ti për naj kanë, a? E, Këto? Jo, po për naj kanë. No. Se inshallah bjen, o inshallah s'bjen, No, ose jo pasha ka raje. Fare, zoten, no. fare aq. Bile me mujt, Te, ej, a di çka është më fenomeni? Edhe dikush ka të komenton negativ. Bravo. Ai e ban veç për me një veten mirë qatë moment, po ajo është e ndjenjë e shkurt. Po. ja, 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 Do ja. më thonë, këtë çka i ban i ban vetvetes. Unë po të them shumicës. Çdo sen, si mirë si keq. Shumicës që ju dalin fjalët më të këqija këtu janë plumat e fundit, do me thonë ai s'munet mo çka me po, Ja, edhe që qetën am atë ato të Qashtu. fundit, që s'ka mo çka me jep. Po po ti vun. Ti vun. Qysh- Me nisur mu mirë me ty, unë unë vuj, jo ti. Po fakt. Pse u vesh kështu, shka vesh Ah, kështu, bro. pse kështu, jo kë kështu, pse i lyj ti Edhe a flok. di ç'është, a di ç'është një sen? Unë un personalisht nuk i marr parasysh komplimentet ose kritikat e një personi që s'du mu konë si ai ose që nuk është shembull për mu. Pa. Unë muna me marrë një kompliment, një kritik për një personi që e shoh si role model, a din që me Po, për po. shembull Nuk ka është drejt, dikushi. Pa. nuk ka drejt kush më të kritiku në veshje, No, për atë E, për veshje, për no, shembull. po ose këshill. këshill. Këshill po, ama për veshje kështu bro, no, come on, it's, it's është diçka që Unë nuk i ka pas ly flokët e bardha në 2009, 2018, në 19, sa njeri më shkruaj ki be, gay, peder, 100 sene. Thosha që, Tani po i lynë gjithë, no, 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 no. që Këto më thënë. këto më para se me hi këtu i kom pas postu e kom pas bo një kong me veshje Stravagante. Oh, Ha? Njona është bile tipik Dolce Gabbana e një fashion show, këtë zinxhir. Oh, Do me thonë, këto automatikisht të klasifikojnë, që po thu ti, gay. Nit, Pa. a dhe nuk e ku- Nuk ban me outfiti, paragjyku. outfiti nuk ta ndron seksualitetin, Pa. njerëz nuk e kuptojnë Nuk e këtë kuptojnë. sen. sa ma Ti keq mundesh- s'ka si me paragjyku njerin. Do me thonë, nëse ti veshësh pak ma ekstravagant, je gay. Kush jemi Kqyri- ne të kqyri- paragjykojmë dikë tjetër? Po veç fakti që s'janë dikushi ata e bojnë. Pa. A dhe edhe pse ma paragjykimi i rrezikshëm? Se ti kur nuk i jep mundësi vetvetes me njoftu një person. Yes. Tash unë e paragjykoj d- ty për shembull paragjykoj, a çfarë stili kështu, po ky ndoshta më kish pru shumë vlerë një teme, Sa. po sebeb paragjykimit unë nuk foli me ta. Ti, ti Ja, ja, e ja, ja. limituar. E limituar. në këtë Çfarë po rast, apo ç'është ka i bën njëherë vetvetes? Po. A qysh ta kthesh ti vetvetes i bën? Kjo është fenomen. A kish kredit alë? Unë kur nuk nuk kam qenë mi paragjyku njerëzit, kam qenë mi njoftu. Ose s'mirrna me ta hiç. Qyre, paragjykim ka njëherë mundesh me kriju edhe me first impression, a din, se edhe first impression ka tepër të bëj. Për shembull, unë po takona me ty që tash. Po. Edhe nëse në qato 10 sekonda që na bjen, ti nuk ma jep një një pozitivitet, Jo, që- një vibe të mirë, edhe kjo Energjia. ka kjo ka Në rëndësi, të se për dy. shembull, Po. ndodh që unë e takona me ty 10 sekonda dhe ko me të përmend, s'di sa me Pa. thonë, ej, ma jepi një Amo lën- buzëqeshje amo- ose më kqyri, Se. a din kështu tepër nice. Edhe Do më first thonë, të impression. ti, qofse se energjia nuk është në njajt, nuk tërhek, atëherë normal se... s- Jo. No, a di që shumë unë, Ludo? Po. Për shembull, gjithë se cilit person ja japi energjinë e njajt. Po m- tana e llogariti se çka marr. Nëse e marr Pa. njajt, kam vibe me qatë person, apo din. Nëse jo, respekti vazhdon, po tana nuk Nuk nxit. s'ka klik. Po nuk i nevoj. Po që tash unë për shembull kur e kur e kujtoj jetën teme, me qata njerëzi që i kam paragjyku në fillim shumë negativ, më kanë dalë mas mramti shumë të hajrit. Po ki, edhe shok kam që për shembull, Seriozisht. s'kom dash me pa me sy, e, kom përfundu me të e pas shokin më të ngushtë. Po. Se paragjykimi, pa e njoft as kurgjo, e ki kriju një mendim që s'u kon. Mendimet I vërtet. janë të rrezikshme se mendimet e, nuk ta tregojnë gjithmonë të vërtetën. Se sa herë mendimet i kam pasur kom rrëzu avioni, kom ndodhur kjo kur sa s'ndodh. Është fakt. Ama për një me njeri, ju, qysh është ajo angli? You attract what you think. 100%. Se. Definitivisht. I- 100%. Universi është 100% pasqyra e sjelljes tënde. Qofse se ti qorë sabah negative, shan, e trun, e vjon, e va, mos Esatto. mendo se ko më ndodh diçka pozitiv. E, a më beson që sa jena qëto, unë një mëngjes nuk e di Po. për veti që jam qu. Pa ban parasysh që shkëna flajt. Po. Një mëngjes nuk e di që, se muzikë Si e qu shojnë pozitiv. non-stop. No, se di. A di që puna, kjo është, unë e për veti... Ama kam- e, e, ma d- amerikanët thonë një farë fjale, ti edhe ti edhe duhet me bë feel inside për me bashkëpunu me universin. Of course. Do të më konë, qaj Me- ndenja me do të më konë, ndjem- Qa është? Unë për shembull nuk e kom pas bash lehtë me hi këto, a din se nuk e kom pas edhe një bagazh ndërtum, a din sa me ju ra në sy e kështu, kështu që për mua u kon diçka që e kom lyp, që s'di sa, edhe kom thonë kom e shfrytzu si mundësi, a din. Qa kom e bu, thash edhe ma herët, kom a bëshin çka do më na e, apo çka, ah, po se di, s'po du me të thonë, se s'kom qef me premtu. Qysh a din? reagun të familjes kur e vendosëm? Se ka ditë, mami, po. Hiç ish kurkush? Si ka No. thënë fare. E veç motra. A dhe pse si ka thonë? U friku se se lajnë. No, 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 no. Do me thonë, mami, mami edhe babi janë të kallë, si krejt kosovarët dhe shqiptarët mas bigut. Se në qëtë, unë jam konë jashtë, në qëtë periudhë ti nuk ki çka bën. Edhe ti i pret prajmat me padurim, ledhen, familja, a di nuk e ki iden këtu në Kosovë sa, E di, di, sa po. këqyret. Edhe jashtë shtetit. E, amo, para mendoj, ja Jo nisën- dhe në Zvicër këshyret shumë Qysh Gjermani, jo, në more. Austri. Ja nisën e, me qarkullu lajme që kom u futë, po ma bën mami, se ata tepër e këshyrin kështu. Edhe ma bëshin ai shehije kështu, e po ma bën tha, e, a mos e ka herë nëse ka do me na kallzu, as di çfarë, ma pa duhet tash jo, tash vonë, ish një javë para bigot. Tash jo, tash vonë se edhe ftesa bëhet moti e kështu. Pa. Tha, ai shehi nëse të kishin thirri tash. Pa isha hi, ma bën tha, e di tha se kisha pas problem për ty se këtë pjesën e të shprehurit, a din për me bisedu e kështu se ki problem. E, ditën që jom hi këto, më ka thirrë në telefon para se me hi, se s'po dija, e, po unë këto ide s'kam pas, hiç sens ju kom thonë. Veç kur jom hi këto në prime, kom thonë që ë, që ta, mami, babi menojnë që jom punë, se kanë menu që po, se kom nejt në pej një herë, tana kanë menu që ja kom nis punës në Prishtinë, në atë në atë venin ku kom punu, amo hiç se di, po e di që janë kështu shumë, ë, Jo, vëllai, kam vetë do Lumtur. njerëz krejt kanë reagu pozitiv. Shko theki, shko. jo mua as shoqënia kështu as nuk më besojshin. Ai, ki Edhe familja seriozisht, ime ai, ki ishte seriozisht. shumë e lumtur. Unë, unë e mendoja, thosha, o, o Dio, si do ju luju Qyre, vetëm. kur Pa. familja nuk të lënë me bo një sen, ata ja nisin apet për vetvetes. Yes. Se ata frigohen, ata për frigës ti thonë edhe djali Edhe jam nuk ti. ndoshta nuk depërton. E, shpesh sene nuk ka mirë me vetë. No, Duhet unë veç me thjesht- bo. Unë që, bravo, unë nuk lypi shumë menim. Kur e kom bo Unë këtë, bo, bo, fal. kur e kom bo këtë veshjen e D-Square, D-Square e din që kanë veshjet, bro, ata Po, ata- janë ekstrem. Ekstrem, Jo po, për shembull këto komerciale që i veshin ë, për Ka shembull bashkëpunu me e, di- me D-Square, po për shembull ato që i kanë me zinxhire, me që s'kan Mykonos. s'kan gjini realisht, do të thonë janë si unisex. Edhe thosha. M'ja çu dikujna, e di që më thojnë jo, a din mos gabo, se too much jon kon, edhe veç i kom qit, pa e vet kurkon hiç, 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 hiç. Nuk ban me vet. No, nuk e ves, jo. Unë kur shkojsha nëpër Cannes Film Festivale, baba të thë ki të shku në Francë në kazino. Të ki i tranu, ki, ki me hup. Hajde ti thësha mos tanin. Nuk ish mirë mi vet, prind. Në çdo në biznes dhe në A di qysh në pasion jo. Jena të rritun në periudha të ndryshme, tjetër mentalitet kanë, tjetër qysh i shohin senet. Këta rrit shumë kallaj familjat, për shembull familja tonë. Tash s'di ku i rrit ti, domethënë ti rrit në Kosovë, po? Këtu ki lind? Po. Këtu i rrit? Po. Ku jeton në Kosovë? Ë, për momentin Prishtinë. Prishtinë, a? Po. Ama mos ma qit dellën, se banorët menojnë se jam në Belgjikë. Seriozisht? Se këtu, o bro, këtu po. veç na hi për shembull ja lujshin një. A din, edhe e hajshin. A lobi tha, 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 ky marrë për jashtë një morë paret nuk i ta. Po se për çta ja bona edhe prom aty në opinionista që thash Belgjik, Belgjik, Klodi Itali. Dolce Itali. Mendimet janë shumë të mira kurse qofse ti mendon big, seriozisht vjen big. Unë po të them, unë mi pa, mi, para dy vjete, mu, dy vjetëve mu ka po. doke pamundur, se s'kum, s'kum pas as kontakt, nuk disha as me kënë me... Amo që që mos harro se edhe timing s'i kon, nuk i kon gati. Para dy jo, vjetë ti jo, ke jo, as dështu. vjet nuk jom kon gati. Ti para dy vjetë këtu kishin dështu 100%. Unë as vjet nuk jom kon gati. A din, për një me ka njëherë është right moment, Ja, right unë një, time. një fjalë jote jam ka pëlqy për me, të- me të vërtet me të vendos aty ku më tha, kam punu shumë për m'ju tërhek kompleksit. Mi, po, sh, besëm. E, e di se sa ke punu, se se ke qa çka laj. No, no, no. Se i na no, rrin no, ndryshe. No, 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 no. Unë po të them, e, ko- kom, po, dëshira për me kon ky që jam u kon ma e madhe se sa frika me pas komplekse, kështu që kom thona diçka. Dëshira ma e fort si Ja, frika. ja, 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 kështu që kom thona diçka. Në fund ditës, për një me, më vjen mirë që e kom kuptu një sen që në fund gjithë secili ka me jetu për veti. A din pa marrë parasysh vet, a ki pa në momentet ma të vështira gjen veten vet. Kështu si që aty e vrejnë, vlla, vlla, bën çka dush, mëre, çka ty të bën të muni mirë. I lumtur. Keq mos i bë kurkuj, keq mos meno për kurkon, inshallah krejtve ju ndodhin. Po kjo puna senet e frikës, mira. këta kam analizu shumë gat. Kam punu shumë për punë. Frika, frika shka është në imagjinare, Yes. prej trurit. Po. Ajo është në rran. Ajo nuk Ja, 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 ekziston. ja. A mos Ata sen- për shembull, me ardh dikush me një me një makinë që nena, kjo është frikë reale. Po. Ti hika nena, unë e kryj. Yes. Po imagjinare është, a të shkojmë big, a mos shkoj, a më kesh, Bravo, a mos kesh. bravo, E që bravo, atë e bravo, bujnë shumë bravo, bravo, bravo. E që asajnë unë gjithmonë nuk i kam, nuk i kam lënë shans. Si kam dhënë mundësi hiç. Bravo. Imagjinares gjithmonë i kam dhënë Fiks. A mos sen ma të mirë se mu përball, la, me qata që po tutesh, s'ka. Jo, ti nëse dush me mujt frikën, ti dush dush Nuk me të dalë frikës përball, përpara. ja, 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 ja. Të shukon ajo thanja, ë, kur je kon i vogël që je tut qa ka poshtë kre, kre, a din krevetit kështu, mm. që veç u dash me kqyr që s'ka sen Se edhe s'ka it's okay. Frika imagjinare është shumë e rrezikshme. Jo shka ndodh, jo Të lutem kontrolloje mikrofonin. Ti, Po, am pas ka rënë vaj këtu, ama. vaj? kush foli është gabim? Ku hiqet Jo, kjo? kur gjo, no, e, kur të fol diçka që s'duhet, thot kujdes mikrofonin. Kur të fol diçka, kur ah. nuk je tu ni mirë, ose ka ndaj problem mikrofoni, ta bën Brenda kam kontrollo. shumë ftohtë. Jo, në s'ponar. A e pin cigaren, Ludo? Do rrini jashtë ju, Unë po Mund rri edhe kënaq pak, me net jashtë. Edhe mu më pëlqen. A? Edhe mu më pëlqen. ngrofemi çik. Hajde, amore, ta na shihemi. S'kem ka shkojmë. E në Zvicër në cilin qytet jeton? Në Arau. Ku? Në Arau nga nga Cyrihit. Nga Cyrihit. Edhe Nga të Cyrih- Badenit. Shumë i bukur. Po jam non stop në Cyrih, po në Arau e kam shtëpinë që aty atë, ama në Cyrih rri non stop. Në Shumë i bukur, jam Shumë i konë mirë. në 2024 të Kam ndoket. shoqëni të madhe aty. Aty, a? Ma shumë të shqiptar. Ama dhe Lugano më ka pëlqy shumë. Po pjesë Italies. Po. Lugano. Mu më pëlqen Milano. Milano veç një herë, jam konë një ditë. Nice. A ama ksh- Bolivis tash të pisi ju kanë shu pashoshat, apo del? Sa keni vujt me qata? Shumë. Farë budallaki. Hera e parë po- që kom udhtu u kon në 2024 të ku janë bile bashkë më pa dal viza se unë kon të punu me një Para mendoja që që kanë po tash Europa se shqiptarët ku kanë njerëzit kulturum. Po më të dosh më janë shu viza. seriozisht të kon diçka që kem pas Po nevojë. qysh jo. E Se a di qyre? se ka një herë ma se de, veç pak me ditë gjejmë bilet, ndodh që për shembull me 40 euro shkoj e kthejnë atë Shkoj te shoqnia din që i kom jashtë e këtu për një vikend. Thjesht mu relaksu pak, mu me dal pej rutinës. Ti s'ke mujt. A din Po shyqyr jo tash janë liberalizu. Amo, no, që tash unë menoj që edhe në Kosovë. Po qërë, kur ti e sheh botën, ndryshe depërton. Normal. A kur e sheh botën prej televizorit, o ke ndryshe. Normal, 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 normal. Amo kështu Big-u është si eksperiencë, është për një me diçka që wow, se i bi pishmon kurr që e kum bo. Ti e kalove një muj e gjys, a? Një muj e dy No, javë. nesër bëhet një muj, realisht. Shtat, jo, është nesër i 17-ti, po. Ko, ko. Nesër bëhet një muj që jena hi, jo zot. Amo është interesant, Ludo, se a din, kështu jom person që emocionohna, a din që më kaplojnë emocionet e kështu, po çka më gjet? Zero, zero emocion, hiç, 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 thjesht vibe i mirë, a din. Qysh emocion për shka? Po për Big-a, edhe ose frigë, ose kështu, kam zakonisht para qëtyne sene, se plus u kon diçka që e kom bo për herë të parë, apo edhe s'është që jom i, jom kon kështu i përgatitun me, ose i mësu me qësi lloj formate, edhe jom hi i fundit, gati i fundit. Qoftë se vepron mirë, është në zhvillim shumë. Ej, s'e harroj momentin, këta krejt banorë tulën, a din. Qysh tutën? Tulën, tulën, gati krejt, 19 veta. Se unë gati i fundit jom hi, para fundit jom hi. Edhe po m'doket si ju kanë kallzu, veç më kanë shti, veç jom hi kështu mrena. E, oh, m'u doke interesant fillim, ama jo, në minutat e parë, tup, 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 të na u konë me lexu një zarf, jom çu se s'u çu kërkush, mi djeg valixhet, as di ç'u kon një farë seni, u kry prajmi, ja kena nis, kena dalë qëtu, jom hi në bazen, nuk di unë për qëta po të them me m'vetë, më doket që jom këtu që s'di sa, po knena edhe që më doket shumë që 2-3 ditë jena këtu. Koha për një me të hup, as nuk din, A ki flejt, a sa orë gjumë i ki, as... Hiç, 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 sen, sen, sen. është shumë interesant. Edhe nuk din çka ka ndodhë jashtë. No, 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 idenë ma të voglën s'e ki. Qajo Po as nuk e menoj, a din, le të bëhet ça të bëhet. At, për jashtë as nuk e lodhi trunin. Për qëta që ky sen më ka nimu me kon i fokusum këtë. Se jashtë të jashtë, s'kom n'dorë kurgjo me di ça ka bëhet jashtë. Edhe jom, jom okej. Këtu jom tu u knaq për jashtë. Kur do të që dalim, e shohim ça ka bëhet. Amo tre muj kanë kanë me kalu shpejt. Po menoj, një kaloj veç. Dy muj kalojnë shumë shpejt, sidomos muji i fundit besoj ka me fluturu. Po thojsha? A po, di kur bëhet interesant Big-i, kur bëhet edhe rrezik për do njerëz? Yes, kur t'ja nis më zvoglu rrethi, kur t'ja nis më... Edhe sa bileta janë met mas te edhe dy. Dy. Do me thonë edhe dy banorë futen. Po. Edhe dy. Shumë, marrë si banor i ri, është në shumë, shumë zor. E ka atë anën, e ka atë benefitin, po edhe rrezikin e vet.